Fundjava ka sjell një rritje të ndjeshme të lëvizjeve drejt Kosovës, ku destinacione turistike dimrore po tërheqin gjithnjë e më shumë qytetar. Brezovica, Prevalla dhe Peja janë ndër zonat më të preferuara, ndërsa autoritetet kufitare po punojnë për të menaxhuar fluksin dhe për të shmangur vonesat. Ndryshe nga muajt e verës, kur fluksi më i lartë i kalimeve i përket hyrjes në Republikën e Shqipërisë, këtë periudhë janë destinacione turistike dimrore, ato që po tërheqin më shumë qytetar. Kryesisht nga Tirana, shumë udhëtar kanë zgjedhur të nisen drejt Kosovës gjatë fundjavës, me synim zonat malore dhe qendrat e skive. Për të përballuar fluksin e shtuar të automjeteve, autoritetet kufitare po punojnë me të gjitha sportelet në funksion, me qëllim shmangjen e vonesave dhe lehtësimin e qarkullimit. Gjatë 24 orëve të fundit, në këtë pikë kufitari janë regjistruar hyrje dhe dalje mbi 9.000 persona, ndërkohë gjatë ditëve të javës, fluksi mbetet më i ulët krahasuar me fundjavë.